Azgan Bardhi, një person i cili u përfol shumë, ishte njëri i qartë i vendosur, por u përfol që mbajti praktikisht financat e partisë suaj gjatë kohës së zgjedhjeve. Tani duket që është kundër zgjedhjes së Lulzim Bashkë. Mbajti financat e zgjedhjeve gjatë kohës së zgjedhjeve, por komisioneri shtetëror apo komisioni qendror i zgjedhjeve u ia dërgoi këto financa pa shëmbaruar zgjedhjet. Kështu që ato financat do kthehen aty, sepse nuk kanë ku shkojnë financat pas mbarimit të procesit zgjedhor, sepse ka patur përpjekjen e 8 janarit për ta uzurpuar me dhunë. Janë skena që ne kemi parë vetëm me thjet. Vetëm me thjet e kemi parë ato skena me simfonia berishane me gjitha armë mesjetare që kemi parë para dyrëve të Konstantinopolis, para dyrëve të Krujës, të Shkodrës. Kush është ti a dytë? Unë në selit partizë demokratike. Po, sigurisht. Çatur për ata që ishin në seli dhe pastaj u mbrojtën atë ditë dhe pastaj ndryshuan. Tani edhe zoti Gazmend Bardhi, që është sapo përmendët, ishte në selinë e Partisë Demokratike dhe ka qëndruar bashkë me ne. Tashti zoti Gazmend Bardhi derë dhe sulmon ata që i kanë mbrojtur Bardhin nga dhuna e zotit Berisha, pa Bardhi i quajnë paramilitar. Dhe thotë kishte dhunë me gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, në fakt ishte këtë i kundërta, s'pat asnjë lloj dhune, pastaj thanë jo dhunë. Ishte edhe në mbledhjen kur dhuna pasta, nuk u qartësua kur çfarë dhune ishte? S'kishte asnjë lloj dhune, ata braktisën një grup deputetësh të Partisë Demokratike, braktisën detyrën, u larguan dhe zoti Gazmend Bardhi kishte detyrimin statutor të qëndronte deri në fund në mbledhje, braktisim mbledhjen sepse ai edhe gjatë mbledhjes së kolegjit kryetarëve para se të fillon në procesi zgjedhor, zoti Bardhi dhe zona Tabaku bëhet të qëndrim anti-statutor, anti-politik, them anti-politik, sepse pati një vendim politik të Partisë Demokratike për të dalë me 61 kandidat, zoti Bardhi mbrojti variantin që mos dilet me 61 kandidat, e kështu ndodhi në fakt. Që dëmtoi në fakt. U trotua kolegji kryetarëve, sepse në kryesi pastaj u mori një vendim tjetër që degët e Partisë Demokratike të marrin vendim konform situatës atje, e çfarë ndodhi, pasi ne nuk dolëm, sepse edhe zoti Berisha ushtroi një dhunë verbale, mediatike, angazhoi krejt industrinë mediatike pranë foltorës për të akuzuar Partinë Demokratike që po kandidon për të bërë dëm kandidatëve të foltorës, sepse Berisha gjithmonë ka zgjedhur politikën e faktit kryer, pra bëri primaret dhe zgjodhi kandidatët për të përfshirë pasaj në zgjedhjet vendore. Megjithatë, Partia Demokratike, edhe pse nuk e njifte si fenomen, sepse doli që ishte një fenomen nul, sepse gjykata arzoi vendimin e zhukrit, sepse pas të shtimit për ta marrë me dhunë, përdori marifetin e një vendimi ekstraligjor të një kamikazi, sot e ta grënë zhukri. Pra, edhe pse nuk e njofti, Partia Demokratike u bëri thirrje tani, këtyre të primarëve që bëjnë të përfaqësohen nga sikla e Partisë Demokratike, sepse të gjitha zgjedhjet që bëri foltorja ishin nul, sepse vendimi i gjykatës apelit për zhbarjen e vendimit të zhukrit, është shumë e rëndësishëm sepse thot për hetim të thelluar në gjykatën e faktit. Në nëse se gjykata e faktit bën hetim të thelluar, çfarë rezulton? Rezulton se ka përvetësim titulli në mënyrë të paligjshme, logo, vule, stambash dhe ka formular të falsifikuar. Pra, atëherë dalim jemi përpara konsumimit të veprës penale. Berisha dhe ekipi i juristëve të Berishës tani ka bërë ankimin edhe në gjykatë të lartë. Por të kthehemi edhe një herë tek situata që po flisnim. Pra, nëse ne do të kishim kandidatët, ne do të kishim një rezultat tjetër. Tjetër, me siguri. Sigurisht. Tashi, pas zgjedhjeve, Berisha sulmoi siglin, doli nga Shkodra dhe në gjitha qytetet e Shqipërisë tha mos votoni Partinë Demokratike. I herë tha nuk kanë kandidat, kur ne i kishim sepse të gjithë kryetarët e Partisë Demokratike në kolegjin e kryetarëve në një mbledhje të gjatë deklaruan se ne do pranojmë të kandidojmë për Partinë Demokratike. Dhe tani, kryesia e Partisë Demokratike bën një vendim tjetër. I kërkoi kandidatëve që nuk pranuan të jenë përfaqësues të Partisë Demokratike, të bëjnë thirrje të votojnë siklin e Partisë Demokratike e të marrin mbështetjen e anëtarëve simpatizantëve të Partisë Demokratike. Gjë që nuk ndodhi. Dhe pas zgjedhjeve, Berisha tha, unë kam marrë 50.000 vota.